në studio në pjesën e dytë programit gati për të nisur një tjetër recetë, por para gjeni se të nisim me recetën e dytë, doja të sillja përbërësit e recetës së parë, pasi si kemi lexuar akoma, kështu që ndonjë zonjë që akoma s'e ka menduar se çfarë do përgatis për dreg dhe mendojnë që kjo është zgjedhja e mirë për ta realizuar në dreg, ja të i kemi përbërësit dhe ju mbani shënim. Atëherë, mish viçi i fërguar në presion na duhet 1 kg tul viçi në kubik. Një gotë ujë, pra thamë në fakt 2 lugë ujë. 2 lugë gjelle, shpeguam e shasin. 2 ose 3 lugë gjelle vaj u liri, kryp, rigon, përshie. Këto janë përbërësit për këtë recetë, ndërko gjeni në këto momente një recetë në dytë. Salat, shumë e mirë besesh, shumë e shishme gjeni. Do bëjmë një salat e ftohtë konsumohet në fakt me patate. Patate do t'i zihem në avull, e shikoni këtë zirëse në perime që unë e kam përdorë dhe herën tjetër. Është një zirëse perime me tre kate, e cila vjen sot në çmim oferte, 25.000 lekë të vjetra, vetëm për fundjavën, ashtu si kurse dhe të nxerja, edhe kjo e ka ofertën për të premte të shtun të djelë, kështu që duhet i bëni tuaj ata që janë të interesuar, e sepse këto çmime vështirë t'i gjeni prapë, dhe porosin mund t'a bëni edhe tani dhe t'a përfitoni. Numër telefoni që është 069-944-24-25. Po ashtu për mes faqës e Instagramit e Interesante Albania që e keni të afishtuar në këto momente në Instagram, më falë në ekran, në Instagram, është faqë e Instagramit e afishtuar në ekran. Gjeni, kemi nduar shumë mirë për këto 3 ditë të ofertave, pasi të gjithë, besoj ditë të pushimit, të shfrytëzoj më mirë për bërë bletë të tyre për shtëpin. Për të bërë, plus që dhe kush ikën në këto shtëpi të plazhit, shtëpi të dyta që mund të kenë, mund të jenë pajisje që u hynë në punë dhe i thjeshtojnë atë fundjavën e pushimit, sa më shumë. Tani, pjesa e zirës e perimeve, kjo pajisje vjen me tre kate, por ju mund të përdorni sa të donim. Si që shikoni këtu, unë do të heqë që ti tregoj një nga një. Në pjesën fundore mund të gatuani edhe diçka, pra si që mund tjetë, do të agradojmë pak që të filloj me një herë nxehjen, mund të gatuani një pilaf, kinoa, apo kuskus, apo diçka tjetër, ose bulgur, dhe në pjesën e sipërme automatikisht zihen vetë perimet nga avulli. Unë këtu do të hedh ujin. Sot do të bëjmë vetëm patatet. Herën e kaluar e bëm kështu siç unë po them tani, pra që bëm dhe pilafin, bëm dhe tre katet me perime. Do të hedhim ujë, ka një shenjë minimale kjo, po, që duhet ta çojmë deri në minimum. Pra jo në atë viz. Unë zgjodha ta hedh ujin të nxehtë që të futet sa më shpejt në punë dhe siç e shikoni më njëherë filloi pjesa e poshtme që krijon ato bulzat. Do të vendosim një prej kateve dhe do të hedhim patatet. Tani kaq patate sa kam zgjedhur unë, pritja vëmë edhe këtë që mos na derdhe në ansore. Kaq patate sa kam unë, besoj se do të na duhen dy kate. Gjithsesi e shohim, është e gjitha sipas sasisë që ne kemi. Vëm dy kate që të bëhen edhe shpejt, edhe më mirë, mos t'i vëmë se duke qënë se kemi hapsiren e bolshme. Pra gjeni më themi që patatet nuk do t'i jenë në copat të vogla. Jo, do t'i jenë në copat të mdhaja dhe do t'a shikojmë pak edhe gradimin. Ta shpjegojmë dhe gradimin e pajisjes. Do t'i vendosim edhe kapakun direkt. I vendosim kapakun dhe ky kate këtu na del te për letë themi, mund t'kishim vendos dhe këtu. E kalon pak andete lutëm, pra me tre kate është të jep shumë dorë dhe në perime dhe kur doni të gatuani perimet në avull për 2 ditë, për shembull brokoli për të bërë këto sallatat me perime, mund t'i bëni edhe për 2 ditë, sepse ka goxha hapësirë dhe ruhet fare kollaj në frigorifer. Tani do të shohim pak pjesën këtu të avullit. Unë kam vendosur tek 20 ca minuta, por kjo ka një të mirë që mund ta kontrollojmë gjatë zierjes. Pra këtu keni të gjitha gatimet që mund të bëhen. 20 ca minuta është pak shumë në fakt. Por gjithsesi ne do ta kontrollojmë dhe në momentin që këto bëhen do t'i heqim. Keni parasysh edhe nxehtësia që kanë, vazhdon i zihen pak, kështu që do t'i heqim rreth 1-2 minuta përpara gatimit normal që na duhet për sallatën e ftohtë. Ndërkohë tani unë do të përgatis në një tas do të përzi gjithë përbërësit e tjerë të sallatës që kemi. Qep të kuqe që do ta kemi në fije. Kemi domate të vogla, domate qershi që do t'i presim në katërsh. Kemi ullinj pa bërtham, kemi ton në vaj kam zgjedhur unë dhe ky vaj i tonit do përzihet me gjitha këto përbërësit, kryp dhe piper. Të gjitha këto këtu kishim qepën, te ky tasi që hoqa kishim qepën dhe kam filluar me grirjen e saj. Do të fillojmë me një herë nga puna duke grirë
qepën në fije dhe të gjithë përbërësit me radhë dhe do të përzijem në një tas. Mund të themi që çdo ditë salatat mund të konsumohen, Gjeni. Edhe tani që është verë, kjo salatë e ftohtë, rri aq mirë, aq e shijshme. Është, është këshillueshme për shëndetin. Perimet e freskëta që janë të stinës, kurdoherë mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë. Patatet tani kanë kohën, kështu që qepët do t'i ndajmë në fije-fije. Duhet të jenë të holla normalisht sepse do konsumohen, nuk do të jenë as të zira, as të skuqura, do të jenë direkt, do të konsumohet si qep në sallat dhe e mira është që të jenë sa më të holla dhe ta bëjnë më perfekte në momentin që konsumohet sallata. Këto i kemi pak të trashat, i pres edhe pak. Tani kemi domatet. Do t'i presim në katërsh edhe këto, ja në këtë mënyrë, dhe do t'i përzijem të gjitha bashkë për t'i trazuar në fund dhe të marrin shijen e njëra tjetrës. Në fund fare, do të shtojmë patatet, që derisa të kemi mbaruar ne me këto, edhe patatet besoj se janë bërë një 10 minutë e duan. Po të nxjerrja sa minuta është Ermelinda, e shikon dot? Ta kthejmë pak shumë? 2 minuta, janë 2 minutat e fundit. Sa po të bëj sinjalin, ne do t'a fikim. Po, dhe do t'a shërbejmë. Po, dhe do t'a shërbejmë. Pasi të nxjerrë dhe avullin. Po bën art, art, Gjeni. Janë, të gjitha janë ingredientë që na gjenden në kuzhinë. Po. Ullin në mos pa bërtham, i kemi ullin të ursi, ullin me bërtham mund t'ja heqim vetë, nuk është fare, do me thënë, është një gjë që e kemi të gjitha qepën, domatet. Tani domatet vogla është pak më komode dhe për t'i bërë në salat. Tani dhe kush s'ka këto, mund t'i bëjë dhe me domatet të mdha, duke i prerë në kubik dhe duke ja hequr pjesën e zemrës së domates që mos të lëshoj shumë lagështi. Kështu që ka alternativa sa të donim. Mjafton dëshira mirë për të gatuar, e sigurisht për t'i shijuar, nuk e bëj as pak në dyshim pastaj, se të gjithë e duam që të konsumojmë mirë. Të gjitha vaktet në fakt. Toni me domaten dhe me ullin ka një supersie. Është një recetë e përzgjedhur që unë e bëj gjithmonë këtë në shtëpi. Në fakt, gjitha recetat që sjell, mundohem t'i provoj, edhe janë që i kam provuar dhe më kanë pëlqyer, asnjëherë nuk sjell një recetë që nuk do t'a bëja vetë në shtëpi. Sa po mbaroj të nxjerrja, do të shtypim opsionin. Këto janë shenjat që tregon 2B, që tregon që është duke u mbajtur ngrohtë gjella mishi në këtë rast, dhe do të shtypim vetëm cancel, dhe tani do të lëm të bjerë pak presioni, pastaj pjesën e fundit do ta nxjerrim me valvul. Shumë mirë. Ndërkohë, rikujtojmë edhe numrin e telefonit edhe një herë për gjithë teleshikuesit, pasi janë 3 ditët nga dita sot me të shtunë të diel që ju mund të përfitoni nga oferta që shpalli Gjeni sot për ta bërë tuajin këtë pajisje. Numri i telefonit është 069-944-24-25. Po ashtu mund të aprosisni në faqën e Instagramit Interesante Albania për 3 ditë pra ofertë që ju mund të përfitoni dhe keni dhe të zgarën që është fantastike, që besoj në të ditë të nxehta që ju jeni gati për nisur me pushime, është zgjedhja më mirë për ta pasur me vete, pasi do keni mundësin për përgatitur gatime nga më të ndryshmet. Mjafton dëshira mirë për përgatitur dhe për të shijuar gjithë bashkë me familjen tuaj këto ushqime që me këto pajisje puna bëhet më e lehtë, më e thjeshtë. Ndërkohë, unë mendoj t'ia nxjerr me avullin kësaj të nxjerrës, duke qenë se do ta lëm dhe me kapak hapur që të avulloj dhe të na dalë koha në emision. Shohim edhe recetën e të dytës, ndërkohë që këtu ka pak zhurmë nga avulli. Do sillim. Ja. Do sillim përbërësit e sallatës. Pak nga pak regjia më ndihmon duke ja fishuar në ekran, e të kemi mundësin për t'i parë dhe për t'i mbajtur shënim, po ju e dini që i gjeni dhe në rrjetet sociale pasi të mbaroi programi. Atëherë sallat e ftohtë me patate. Ju lutem, po, faleminderit regjia. Gjysmë kilogram patate, 200 gram domate të vogla, 2 kuti ton, 100 gram ullin, 1 qepë kuqe, vaj ulliri, krip dhe piper. Këto janë përbërësit që
I gjeni, i keni besoj të gjithë në shtëpi, janë perime të stinës, që nuk mungojnë asnjëherë dhe për më tepër janë shumë ekonomike. Vlen për të theksuar si gjithmonë kjo, pasi janë visat janë shumë të kujdesshme edhe për të kursyer nga, le të themi ana ekonomike. Gjeni çfarë kemi këtu? Tani çfarë bëra unë? Pasin e fikëm, po vjen era e rigonit e mishit. Pasin e fikëm bashkë, domethënë, e gradova edhe një herë tek mishi dhe i dash start. Pse? Që të filloj vlimi, ose mund ta bëjmë edhe në programin sot, po duke qenë se ka një çik lagështi, preferoj që të jetë nxehtësia më e madhe dhe të na bëhet më shpejt. Dhe siç e shikoni, këtu është zier më së miri mishi, ja ndahet edhe me lugë kaq thjesht. Dhe do ta lëm rreth 5 deri në 10 minuta. Më pas kemi zgjedhur një pjatë që ka pak thellësi, siç e shikojmë këtu. Ta shërbyer, po. Ka pak thellësi dhe në këtë pjatë do të hedhim edhe pak nga ai vaj me atë lëngun e mishit, po pak, jo shumë, që ta bëjmë si thua me lezet dhe kushdo e konsumon dhe si një brusket këtë recetë. Kështu që do ta lëm rreth 5 minuta dhe ndërkohë që mishi po përgatitet dhe patatet duhet të jenë drejt fundit, do t'i kontrolloj pak tani me një majë thike. Duan edhe pak. Unë do të përzije këtë sallatën këtu. Unë ndërkohë gjeni do shpall dhe kuicin, kemi një tjetër kuic për të lutur së bashku. Bëhet fjalë për kuicin Ola. Kështu që bëni gati telefonin tuaj. Po unë po pres të bëhen këto ndërkohë, kështu që ke të gjithë kohën tënde. Dakor, faleminderit. Do zhvendosem te këndi millit Ola. Dhe jemi gati për të pritur telefonatën, me njëherë shpallim kuicin Ola. Faleminderit. Kështu që të gjithë ju që dit pas dita keni ndjekur dhe keni qënë të vëmon shëmërtita që ka përgatitur Zonja Vjolca, dhe jetë pytja radhës për sot, për të përfituar dhe për shpal kështu fitusin, ju dini tashmë që Milli Ola përgjatë gjithë vitit nga ka shoqëruar duke qënë një nga bashkëpunëtorët tanë kryesor, por dhe duke u dhënë juve mundësin për të fituar 25 kg mill. Mill për çdo përdorim, në fakt që kemi këtu të vendosura në tavolinë, mill me një garanci, me një cilësi të lartë, që ju mund të përgatisni gatime nga më të ndryshme, recetat nga më të ndryshme që në fakt Zonja Vjolca i ka përgatitur këtu në studio, që nga petullat, ëmbëlsira, byrek, të shumta janë recetat që nuk kanë munguar asnjëherë dhe me këto receta ne kemi bërë dhe pyetjet për telefonuesit. Përshëndetje, se më thonë që e kam. Përshëndetje. Mirë se vini, kush jeni dhe nga flisni? Unë jam Sonila nga Tirana. Sonila. Po. Faleminderit që u bëre pjesë e programit, Sonila, dhe jemi gati për të luajtur së bashku? Po. Dakor. Është një pyetje shumë e thjeshtë, është një recetë që është realizuar dje nga Zonja Vjolca, bëhet fjalë për zupë në kushte shtëpie. Po. Atëherë, për të përgatitur kremin, sa gram miell Ola ka hedhur Zonja Vjolca? Të ndihmoj me alternativat apo e ke? Po. Okay. Më ndihmoj. Të ndihmoj atëherë Sonila. 20 gram miell apo 30 gram miell? Ka hedhur pak Zonja Vjolca. 20. E shpati se Milen fituset e kuizit Ola. Faleminderit Milen që u bëre pjesë e programit. Nga faleminderit ju. Dukesh moshë re, nuk e di. Na ndjek si është marrë një jetë rregullisht. Po, ju ndjek. Si është marrë një jetë me gatimin? Gatuan apo pëlqen ta shijosh? Gati. Më pëlqen më shumë të shijoj. Shumë mirë. Qenka si puna ime dhe ti mos e fritoni. Sonila, faleminderit që u bëre pjesë e programit. Faleminderit që u bëre pjesë e kuizit. Dua të njoftoj. Kam fituar edhe një herë tjetër. Ke fituar një herë tjetër, sa mirë që bashkohesh. Kam fituar një mikser. Më bëj qefi, më bëj qefi. Ja dhe një tjetër herë që fiton nga kuici Ola. Të njoftoj që duhet të shkosh ta marrësh tek kompania, tek Atlas, sasinë e millit, kështu që në çfarë ku ndodhet kompania? Është në autostradë. Okay. Dakor. Autostrada Tiranë-Durrës, besoj është krejtësisht e thjeshtë për ta gjetur. Faleminderit. Kjo që nga dita e nesër me besoj do kesh mundësinë kur të duash për të shkuar për atë rrugë. Faleminderit. Sonila, faleminderit që u bëre pjesë e programit dhe faleminderit që zgjodhe të luash me ne sot. Kështu kishim një tjetër fitues për kuicin Ola dhe këtë javë. Gjeni besoj tani jemi gati. Po se ky emisioni juaj vetëm dhurata këtu nga çdo ditë vetëm dhurata. Na keni thjeshtuar punën ju bashkëpunëtorët tan gjeni, na keni bërë më thjesht edhe besoj kështu që edhe teleshikuesit gëzohen, kënaqen kur fitojnë dhurata. Kush nuk i do dhuratat? Edhe mbreti i do dhuratat. Tani do të çojmë pak mishin që ka mbetur shumë pak në pjesën e poshtme, siç e shikoni këtu. Dhe me një lugë me vrimë do ta marrim dhe
Pastaj do të hedhim pak nga sasia e mbetur e vajit e ullirit që është në fund. Do të hedhim të gjithin në një pjatancë për të konsumuar e gjithë familja, ose mund të hedhim dhe në pjatat veçanta si të duan. Kjo është e gjithë familja, Gjeni e shi e shtëpia, se ne i bërë një familje të është dhe ne kujdesemi për çdo recetë që ta konsumojmë gjithë bashku. Mund të alinim edhe pak që ta merë të ta mama të ngjyrën, por me qënë se unë dua edhe ta tregoj, po më ndimë pak se u bën shumë pjata këtu, do të afikim edhe të ngjyrën, pritë se do t'i hedhim edhe pak lëngë. A, të du t'hidhesh edhe pak lëngë. Po, e si jela aty, s'ka problem. Po, dishtë të mbajun, si të kishtë të mëmbar. Ok, aproj që, mos të bëjmë edhe. Dakord. Tani kjo është lëngu vet i mishit, me vajnë e ullirit, me rigon, që jep shumë shie. Gjeni. E them shpesh herë se kur mbaj kështu pjata kaq të mira, kaq të shijshme që gatuan ti, përgatit zonja Vjosa çdo ditë, ti shikuesit më kanë pak zili, po. Vjen keq. Faleminderit Gjeni për këtë recetë. Ja tek e kemi. Do t'i hedhim vetëm në pjesën e sipërme. Tani kjo rigonin e ka që unë ja hodha, por pak në pjesën e sipërme nuk do ishte keq për edhe për sy, po edhe për aromë edhe më të mirë. Është një recetë shumë shumë e mirë. Unë e bëjmë gjithmonë në shtëpi, kështu që provojeni vetëm mish, pra asnjë gjë tjetër. Ndërkohë që besoj se patatet do kenë përfunduar. Po. Janë gati. Kanë përfunduar. Mm-hmm. Problemi është që këto e mira do ishte të ishin të ftohta që ti përzihem me të gjitha këto këtu, por duke qenë se jemi këtu në televizion, do t'i hedhim të ngrota dhe ju keni parasysh pasi të zihen avull do t'i lini të ftohen. Normalisht të ftohen, se kështu konsumohet sallata dhe pastaj mund t'i hidhni dhe t'i përzieni me të gjithë përbërësit e tjerë. Si në këto momente të duhet dhe pjatë. Do t'i hedhë në një tas të madhë një herë, që t'ja heq pak atë nxehtësinë e madhe. Shumë mirë. I heqim edhe këto katet një nga një që mos na pengojnë këtu. Edhe këto e hedhim kështu. Ka qishta. Kini kujdes, nuk duhet të zjeni shumë patatet, sepse edhe duke u përzirë, ja, janë fikse. Edhe kjo nxehtësia, vazhdojnë zirjen këto. Edhe pse ne i hoqëm, vazhdojnë pak zirjen. Kështu që duhet keni kujdes me të gjithë gatimin. Do t'i hedhim kryp. Gjeni, unë ndërkohë për i heqë pajisjet. Po, mirë do ishte, se u bëm... Kemi mbaruar punë. Kryp edhe piper tek patatet, dhe do të hedhim pjesën e mbetur të kripës, edhe pse këto do përzihen, po e marrin më mirë kështu. Ja. Tani me nga dalë, do të bëjmë një përzirje të patateve që të marrin kripën dhe piperin. Kanë ruajtur formën, janë copa të mdhaja, ashtu si çdo një sallatë. Se sallata me patate, kjo është e mira. Në këtë formë të jenë, jo në kubik të vegjel, sepse do të bëhen edhe në zire, nuk i komandon dot. Aq të vogla se bëhen direkt për pure. Dhe në tasin e madh të patateve, do të shtojmë dhe gjithë për zirin që kemi bërë këtu. Shumë e shishme kjo dhe shumë e freskët edhe për gjatë verës, për të konsumuar. Më duhet dhe një lukë tjetër, më ndimon do të tutim që ta përzije me dy. A, kemi këtu poshtë. Urdhëro. Faleminderit. Edhe akë shumë pak kujdes. Ata që e këmë pas e kishë menduar dreken për sot, besoj për fundi javën, është po, një dreke kompletuar kjo. Mishi dhe patatet shoqëruese. Se mishi me patatet zakonisht në furrë ose në tenxhere bëhen shpesh, por pjesa e kombinuar me kombinuar si sallat vjen pak më ndryshe dhe ky mishi kështu sot më mirë mendoj. Përzierja mendoj se është bërë dhe do ta hedhim tani në marrim edhe një herë këtë lugën që na duhet. Që do e shërbejmë e do e kemi gati për gjithë të shikuesit për ta parë. Dhe në fund fare, kjo ka vajnë e tonit, do t'i hedhim pak vaj ulliri në fund për spërkatje.
besoj është për disa persona, mund themi, po, kjo është, që është e bollshme. Tani dhe kjo është sasi un kam sjell në recetë, por çdo gjë bëhet sipas preferencës, sepse nuk është një gjë që po si hodhe kaq domate, nuk do lje mirë. Kush ka qef, un për shembull i preferoj shumë ullin dhe gjithmonë i shtoj me sasi të madhe. Tonin, mendoj se kush e ka qef, është me preferencë. Për një pjatancë mjafton. Do t'i hedhim dhe vajnë e ullirit në fund fare. Kripën ja kemi hedhë dhe piperin kur e përzijem. Dhe ja ku është dhe vakti dhe dreka për sot. Salat me patate dhe mishi i fërguar në presion. Të lumë shënduar, dy pjata, dy receta shumë të mira, shumë të shishme, fantastike duken. Një sugjerim shumë i mirë për drekën. Për sot, për nesër, kur do herë që ju keni dëshirën për ta konsumuar. Shpresoj që edhe të lishtëshkuesit t'i pëlqejnë, t'i provojnë, t'i gatuajnë, edhe të na ndjekin gjithmonë. Për mua ishte shumë kënaqësi që këtë sezon ka marrë pjesë edhe më shpesh. Për këtë sezon bashkë mbyllim këtu dhe si dihet mund të shihemi në shtatorë mbrapa së bashku. Kështu që kënaqësi, por do të jemi më shpesh në Instagram, në Gatuaj me Xhenin ose në Instagramet e faqeve që ju tashmë na ndiqni, Interesante Albania dhe Kenwood Albania. Po dhe tek ai Gatuaj me Xhenin shpesh vin receta, kështu që më bëni follow dhe aty dhe gjatë verës shihemi aty së bashku. Xheni, faleminderit shumë për këto dy recete, faleminderit që ke qenë për gjatë gjithë sezonit me receta nga më të ndryshmet. Faleminderit ju. Dhe ke ardhur me super oferta, ke kënaqur besoj gjithë të shikuesit, por edhe me ne kemi ndar një kohë shumë të mirë së bashku me zonjën Violca po ashtu dhe me Katerinën që ka qenë deri pak para se të linte. Po besoj në shtator të më presim sërish për të bashkuar në program, si do shihemi sigurisht në shtator. Faleminderit. Ja, kemi afishuar disa nga faqet e Instagramit, Instagram Kids, Gjeni. Po, edhe Instagram Kids për ofertat e të gjitha produkteve për bebet, që ne unë herën e kaluar i solla këtu, i sollëm, i shpjeguam Interesante Kids dhe për javën që vjen vin oferta fantastike këtu. Kështu që na ndiqnim në të gjitha faqet, gjatë gjithë verës do të jemi shumë aktiv. Kështu që mjafton të bëni follow edhe këtu tek faqja e Instagramit, të Kenwoodit, të Interesantes dhe Kidsit. Janë tashmë gjitho faqe që mund na ndiqni dhe jemi prezent gjatë gjithë kohës, pra, me oferta, me postime, me receta shumë të mira. Me receta. Pra, më themi gjeni në çdo faqe. Ku të doni, mjafton Instagrami. Pas Instagramit më keni, kështu që. Gjeni edhe një herë faleminderit shumë, ishte vërtet ndajsi dhe të uroj pushime sa më të bukura. Edhe ju, sa më mirë kalofshi. Keni dhe korrikun çik në vap, po në gusht, pastaj jeni me pushime. Besoj do të kemi ndjekse të rregullt, edhe me pushime. Patjetër.